Prona ish drejtorit të DSK, Sasha Mjalkov, i cili tashmë është akuzuar në disa lëndë dhe i cili këto ditë tentoi të arratisej, as nuk është ngrirë e as nuk është ngritur procedurë për konfiskim të saj. Përveç paralajmërimeve se antarët e familjes së tij do të përgjigjen penalisht për ndihmë të arratisjes së tij, arsyeja e dytë se pse Mjalkov djeu paraqit është se prona dhe faturat e familjes së tij dhe kompanitë e tyre do të bllokohen. Kryeministri Zaev në konferencën e djeshme për media paralajmëroi shirit të verdh për hotelin Marriott. Padna seriozni naredbi za se posta pito komponif. So plenit banimo, so blokiranje žolti traki na Marriott, so se što treba da napravi. Postapje institucije i trgna da sprovedo odluku. Sve kako delo kruna po svojata nadležnost. Ministarstvo za pravda koordinira tu bi pravi sve kako institucije. Ministarstvo za natrašnju работу со својата полиција, на сите можни објекти и со сите Dërguan pyetje deri te kryeministri Zaev, nëse tani pasi që Mjalkov doli në shesh, a mendohet për konfiskim të pronës së fituar në mënyrë jo ligjore dhe ngrirjes së llogarive, por nuk morën përgjigje. Edhe ministri Oliver Spasovski në konferencën për media që e mbajti para paraqitjes së Mjalkovit, porositi se duhet të konfiskohet prona Mjalkovit e fituar me krim. Dali treba da se nasoçime, odnosno država da se nasoçi generalno кон тоа да видиме кој е имотот и да се премине кон чекорот конфискување на имотот. Да, заради тоа што криминално стекнатиот имот, ако не биде конфискуван, тогаш немаме состојба во која што ќе имаме правна сигурност. Значи, тоа што е стекнато со криминал треба да биде одземено во интерес на државата и во тој дел треба да постапуваат институциите. Пикарисht, лënda perandoria është e hapur për prona të fituara në mënyrë jo ligjore, në të cilën përveç 12 personave të tjerë, mes tyre edhe Orce Kamçev, i akuzuar i parë është Sasha Mjalkov, i shefit të DSK-s atëherë ju shqiptua paraburgim, nërsa më pas në rrethana të çuditshme, kjo mas ju zëvendësua me paraburgim shtëpiak me vendim të shefës së atëhershme të speciales Katice Janeva. Nga këtu doli edhe lënda reket, Janeva përfundoi në burg, ndërsa që atëherë lënda qëndron në sirtarin e prokurorisë.